Unë këtu edhe një gjah po çuditëm. Si kanë pas guxim gjakën me fut aty. Familia kret, kjo trimni ka qenë shumë e madhe. Përpas këto pankarta kemi pas slogane në kor anti-shqiptare, anti-kosovare, ma te për kisha me thonë në këtë rast për herë të parë, sepse nuk kom pa ndoni flamur të Shqipërisë për dallim prej Çekis, po flas në aspektin në konotacion politik, dhe ishe në tribuna që si sta Faruku Dodiku, Daciqi edhe Vuqiqi, dy njerëz të cilët janë ngushtë lidhun edhe me genocid që është bë në Bosnë, në Kroaci, në Kosovë. Në Bosnë është votu rezoluta edhe atë njëllë që një hekë kërkush. Dhe kjo është tipike, të në kohës gjatë lojës me Zvicrën që s'kanë lidhe, duhet me cekë se edhe mjetët Zvicrane të informimit Bilti ka qenë shumë kritikë në këto, dhe ju e shihni që të në kohës këndohet një himni nën të cilin janë kryi krime Marshi i Drinës është, që zakonisht dhe është prej luftës parë, dhe une këtu që asho, është një nacionalizm shumë i rrezikshëm që po e toleron Evropa edhe, kisha me thonë, edhe borë. Dhe, një gjo, veç pak, une këtu edhe një gjo po që ditëm, si kanë pas guxim gjakën me fut aty. Familia, kjo trimni ka qenë shumë e madhe, për arsye se nëse doni me i besu sërve, sërve të kanë vra Franz Ferdinandin. Imaginoni, kanë qenë shkaktar të luftës parë botënore. E vrasin Franz Ferdinandi, Gavrilo Princip, një organizatë qetnike atje. Imaginoni, edhe na guxojmë një familje se është shqiptarë, dhe gonë donë me tregu që ta plepolli kanë fitu, po mos të kishin fitu, po s'dije çfarë kishte ndodhë. Kom lezu gjitha mjetet informimit edhe sërbisht edhe to zvicrane. Dhe ju s'mund t'imaginoni qëfar shfrenimi është aty. Edhe në tribuna për herë të parë, në vetë fakti që është lujt në Leskovc, ku i nxen 8.000 shikus, vetëm 6.000 shikus kanë qenë aty. Si duket kanë qenë përzgjedhur kush mundet me shku me shiqur në desh. Sepse po t'luhej në Beograd, ishtë dashtë me qenë 50.000 shikus. Zakonisht se është qytet shumë milion shatë. Dhe ju tashti, si mund ta spjegoni këto? Aspekti sportiv bjen nuj. Nuk po më përqenë ajo fjalia, na si antari barabartë. Na imi antari UEFA-së. S'kemi nevoj që të falim me përmend kur hiqë si antari barabartë. Na duhet me reagu, jo vetëm në këto, në gjitha tribuna që janë paracit këto slogane, këto pankarte, të cilët janë të damshve. Dhe këtu kemi të bëjmë ekskluzivisht, kryesisht është politika. Dhe si të reagohet nda e kësaj politike? Këtu duhet në nivel shtetënor të reagohet në formë. Dhe si? Së shdasht me shku gjokën? Nuk tash nuk mund të vlasim e dasht të së shdasht. Nëse në që ka përpërdi, veç me qenë trimni, ndresë, ndigjo. Nuk kënë mërdë. Emanuele, është përma. Më falë, Emanuele.